Mirë, jemi në pjesën e tretë të emisionit, jemi në rubrikën e modës me Lorinin, blogerin ton të dashur. Lorin, mirë se erdhe. Mirë se gjeta i Vizion. Sot ti ke përgatitur një temë që në fakt do doja të analizonim pak edhe nga ana sociale, sepse aksesoret, do flasë për aksesoret tek meshkujt, duket sikur një mashkull ku vendos aksesor, vëth, një bërzulik, paragjykohet. E kapim pak nga kjo fillimisht dhe më pas do analizojmë çdo aksesor që ti ke përgatitur. Atëherë aksesorët për mendimin tim janë të shumt, duke qenë nga ato më të nevojshmit që le të themi i kanë të gjithë deri te ato tjerët që le të themi quhen detaje më shumë. Mund të quhet detaje ose pjesë plotësuese të veshjes. Të cilët mund t'i vëjë dikush që ndjek modën ose është i apasionuar. Dikush që është mjaft praktik, mendoj se do rritë aksesorët që janë më të nevojshëm për veshin, të cilët besoj se i kemi përmendur më përpara që janë këpucët, që quhen aksesorë dhe pse janë të nevojshme, është ripi, është edhe ora. Ora është le të themi aksesori që gjithë e vën, pa përjashtim ndjek ose nuk ndjek modë e kanë gjithë. Pastaj duke kaluar në aksesor të tjerë, siç është byzylyku, siç është unaza, siç janë vëthët ose etj, janë aksesorë që janë përfshin, mendoj, detaj që dikush tjetër mendoj që ndjek veshin i vën si pjesë plotësuese. Dikush që ndoshta nuk e ndjek stilin ose le të themi nuk ndjek tendencat e modës, është pak më skeptik te kjo pjesë. Më shumë aksesorët janë të shumtë. Unë kam përzgjedhur disa aksesorë që le të themi afrohen me stilin e verës, duke qenë se jemi në verë, edhe le të themi mendoj se aksesorët, sidomos pjesa e byzylyqeve ose unazave, është më dukshme gjatë verës, duke qenë se dora është dhe më e zbuluar dhe normalisht syri të shkon aty. Ja të shohim tani, çfarë ke përgatitur, e pjesa parë është tek bërzylyku. Bërzylyqet, na që kanë modele të shumta, unë kam marrë disa prej tyre sepse kishe pafund. Këto janë disa nga tendencat e fundit të verës. Në foto po shohim gurin Rosario, i cili normalisht origjinën e ka që nga feja e krishterë, që në fillim fare është përdorur si varse dhe praktikantët e fesë vinin, duke ardhur pastaj duke u bërë edhe më në mod nga dizajnuesit, është bërë edhe byzylyk, edhe varse dhe tek fotot më mbrapa është bërë edhe byzylyk për këmbën. Unë kam marrë disa byzylyqe sepse unë në fakt u habita edhe vetë se nuk e kisha parë të tendencën e kësaj vere se meshkujt vendosin byzylyk dhe në këmbë. Gjë që unë nuk e kisha parë, ja, te kjo foto këtu, edhe kur më doli thash, okej, thash ndoshta është tendenca e kësaj vere, dhe po ta shikojmë, siç e pandë të foto më përpara, janë futur shumë si aksesor edhe le të themi këto koralet e detit ose gjërat e detit, guackat gjërat, edhe janë futur edhe te këmba si aksesor edhe te pjesa e duarve. Domethënë dikush që ndoshta ikën në plazh, edhe vishte relativisht me të shkurtra ose me le të themi me sandal ose me shapka, normalisht ato i vendos për të qenë sa më i kuruar le të themi në detaje. Por nuk besoj se në Shqipëri, besoj se nuk do të vishen shumë nga meshkujt shqiptar, duke qenë se siç e dim janë më praktik, ndoshta ato do guxonin deri te ora ose ndoshta tek një byzylyk që është le të themi klasik metalik ose zinxhir. E kuptoj. Pjesa e gurve Rosario, siç thash, këtë verë është përdorur shumë edhe nga ngjyrat, domethënë nuk është më klasiku i zi ose i bardh, është bërë në shumë ngjyra që kjo t'jep edhe mundësinë që ti mund ta kombinosh atë qoftë me një këmishë, qoftë me këpucët ose me ripin. Gjë që është ti do kishe vendosur në këmbë këtë? Jo. Ndoshta po bë trend më mbrapa, po unë gjithmonë mendoj se është diçka më femërore, diçka në këmbë, se ose ndoshta është syri kritik që është mësuar, po normalisht moda, kur i thonë gjithmonë influencohet dhe sjell me gjëra të çuditshme, siç po shohim tani nuk dihen më se shumë gjëra po vishen unisex nga të dyja gjinit. Mirë, shohim diçka tjetër që mund na këshillosh? Një aksesor tjetër i rëndësishëm dhe që un kam marrë dy modelet që janë përdorur pikërisht të verë është edhe kapela, siç e dim, nuk është kapela klasike që vendosin të gjithë që është ose ajo që doli para ca viteve në modë e cowboysve. Këto janë prerja e quajtur ndryshe kapel kov. Vjen nga klasika e peshkatarëve irlandezë, është bërë shumë këtë, sidomos në plazh, siç është tek foto e djalit edhe me lidhse, sepse më përpara është përdorur nga peshkatarët, me kalimin e viteve ajo është sjell goxha në mod, edhe më përpara ndoshta kjo kapela shifshin vetëm fëmijëve të vegjël. Biles kam përshtypjen edhe unë i vogël do e kem pas. Pak po, kur kemi qenë të vegjël e kemi vendosur gjithë këtë. Gjithë edhe një akullore në dorë, edhe këtë vit sidomos nga meshkujt është vënë më shumë, do thoj, se sa nga femrat, është bërë si stil trend edhe mendoj se shumë veta
sidomos edhe mendoj vipa e kanë vendosur shumë. Nga meshkuj mesatar të thjesht mendoj që jo, do ishte diçka më e guximshme. Është për plazh, le të themi, është për plazh. Në plazh nuk do dukesh e keq paktën në syrin tim sepse do është më justifikueshme. Këtu vim tek kapela që e cila ka kaluar në printit që ne i tham më përpara që është siç janë pantallona dhe këmishat, tani është bërë dhe kapele dhe dikush tjetër nëse vesh kostum. Është edhe mundësia për të vendosur dhe kapelen për ta situash për ta plotësuar veshjen tënde, siç është djali në foto, që e ka printuar njësoj edhe kapelen dhe veshjen tjetër, normalisht duke përdorur edhe ngjyrat edhe le të themi që kanë bëjnë me stilin e verës, janë të ndezura, qoftë akuamarini, qoftë jeshilja neomint. Kapelja dhe syzet unë mendoj se janë, le të themi, gjëja më in këtë verë. Kapelja, harrova të komentoj kapeljen e dytë e cila është prej kashte, e cila është përdorur ndoshta vjet, po këtë vit ishte më në mod kjo kapele, prandaj ndale çik më gjatë e kapelja kov, siç thash më përpara, po kapelja kasht relativisht është përdorur nga moshat i çik disi më të vjetra. Edhe ndoshta ai koncepti sot jo, por relativisht në Shqipëri normalisht dikush që nuk e ka fort le të themi informacionin rreth modës, mendon se ajo kapele normalisht mund ta vendosë një burr ose dikush që është në moshë. Po, unë mendoj që jo, sepse ajo kapele është vendosur shumë nga të rinj, sidomos në djali që mendoj se e ka kombinuar dhe më bukur që është në të majtën tonë, që është me atë bluzën florale me motiva, i ka kombinuar dhe me fjongën e kapeles. Okej, mirë, flasim pak për syzet, se nise për syzet. Nise për kapelet për të kaluar te syzet. Syzet gjithashtu janë, siç dihet, është aksesori më i rëndësishëm, siç thash, mas orës dhe ripit që vendosin të gjithë, por që mendoj shumë veta janë shumë praktik te syzet, ndoshta kanë vetëm një palë dhe ato i përdorin, nuk ka problem, domethënë i përshtasin në gjitha stinët. Kjo gjë unë mendoj që jo se nuk lejohet, po unë mendoj që dikush duhet përshtasi veshjen, siç duhet përshtasi stinët, ashtu edhe janë dhe syzet, dhe jo më kot kam zgjedhur këto dy lloj, janë 4 modele ndryshme dhe këto të 2 modelet e para janë modele që le të themi janë më serioze, mund të vishen ndoshta edhe me rroba të ndryshme, mund t'i përdorësh shumë edhe gjatë jetës së përditshme, ndoshta edhe në stinët më të ftohta. Syzet e tjera që janë me refleks, le të themi blu ose me ngjyra që kanë dalë, unë zgjodha blu duke qenë se është më serioze dhe më e pranueshme, se normalisht xhamat që janë futur më në mod, sidomos këtë vit është ngjyra e verdhë ose ngjyra jeshile mente, edhe janë, le të themi, thjesht me një farë nuance shumë të lehtë, që syt dallohen, është thjesht më shumë për aksesor, do thoya, se sa për syze. Për mbrojtje. Edhe kam përdorur më shumë për t'i dhënë atmosferën e verës, ose është refleksi edhe pasqyrë, siç e ka djali në të djathtë, edhe refleksi të i dukshëm që e ka djali në të majtë. Këto do i mendoja se janë shumë më të përshtatshme gjatë stinës së verës. Edhe dalin dhe më bukur në Instagram. Diskutohet. Sepse për Instagram bëhet lufta në verë, apo jo? Për Instagram. Mirë, vazhdojmë me një tjetër aksesor që duhet jenë vëthet, nuk e di a i kemi në... Atëherë ato janë aksesorët që le të themi nuk preferohen nga të gjithë. Normalisht pra ti e në kundërshtim, ti i preferon, ti ke sa keti? Unë po flas për shumicën, unë besoj se duhet kem diku te 4 ose 5. 4, 2 dhe 2? Kam edhe nga ana tjetër. Okej. 4 duken këtu, nuk e di nëse ke më shumë. Të 5 ndoshta do e vej këtë verë. Vëthët zakonisht është tematik tjetër, po unë mendoj se vitet e fundit meshkujt e kanë përdorur shumë. Vëthi klasik është pjesa poshtme, që mendoj se nuk do fort guxim për dikë që nuk e ka problem ta vendosi vëthin dhe vendoset nga shumë persona, të cilët e preferojmë, duke kaluar te fotot më lartë, që është vëthi që është me pendën, që është klasikja që është futur në mod, është futur në mod si te vëthi edhe te unaza, që i kisha lënë bas vëthit për të folur, është futur shumë si simbol sepse gjithmonë simbolizon verën, edhe është një simbol që zakonisht meshkujt që vendosin vëth, paktën flas për veten time, unë nuk e kam vendosur, po unë në verë ndoshta do ta vendosja atë për t'i dhënë më një ndryshim stinës. Normalisht është edhe vëthi që përket që ka qenë, le të themi, klasiku, që është me kryq, i përket dhe fezë, që dikush që ka ndoshta fen katolike mund ta vendosi pa problem fare, por që do thoya që është goxha aksesor që unë e preferoj. Se kryqin e vendosin dhe ata që s'ka lidhje me fen, e kam parë dhe në shumë njerëz që vendosin. Ka persona që nuk e kanë problem, që nuk, le të themi, nuk janë fanatik të fesë që e vendosin, por normalisht më shumë nuk është problemi i fesë, sa është problemi që guxojnë dhe bie goxha në sy. Dhe normalisht meshkujt shqiptar e kanë atë idenë që nuk duan të bien në sy me gjëra të egzageruara, se normalisht këtu është keq për të thënë, por shumë veta e konsiderojnë vëthin si diçka që i përket akoma gjinisë femërore. Unë nuk jam dakord me këtë gjë, se diçka është aksesor, siç është unaza, ashtu është dhe vëthi, për mendimin tim nuk përbëjnë në indiferencë të madhe.
Edhe unazat gjithashtu janë një aksesor mjaft i rëndësishëm. Ato unë mendoj se një dorë pa byzylyk, do me thënë një dorë me byzylyk dhe pa unaz, do ngjaj normalisht për dikë që e ndjek dhe unë pavarësisht sot e kam thyer rregullin. Je me byzylyk dhe orë sot. Po, sepse nuk më pëlqen vetë i kem duart e ngarkuara shumë, unë mendoj se ka një rregull, normalisht kur ngarkon paktën një dorë më shumë, tjetrën duhet ta kesh pak më kollaj, sepse pastaj kalon egzagerim dhe ngjan tamam si një dorë që mund të ngarkohet nga një femër, siç. Por unë simbolet që kanë ardhur, sidomos siç e përmenda pak më parë, është penda në unaz, që është përdorur shumë, edhe format gjeometrike, siç është foto lart, që janë format gjeometrike ose kuadrate ose unaza në formë gjashtkëndshme, e cila është përdorur shumë nga meshkujt, por normalisht fotot, domethënë unazat në foto janë 2 ose 3 në një dorë, gjë që unë besoj se këtu nuk besoj se do ketë, domethënë janë shumë të rrallë meshkujt që do vendosin. Meshkujt shqiptar nuk i vendosin? Meshkujt shqiptar, sepse normalisht dikush që është fans, ja, siç po shohim tek foto, që është penda që përmenda pak më parë, unë do të sugjeroj dikush që për shkak vendos të unaze dhe është pro vëdhve, normalisht do kombinohesh shumë bukur detaji pendës, ta kish edhe unaz dhe në vëdh, do gjante shumë një harmoni goxha më të bukur dikush që shikon gjithmonë detajet, flasim. Dikush që nuk i shikon, normalisht që do ishte shumë praktik, do vendosë thjesht një rreth, ose ka dhe nga ato persona që kanë vetëm unazën e fejesës. Por unë mendoj se unaza është një aksesor mjaft sidomos këtë verë. E vërtet, është bukur. Edhe e shoh që vitet e fundit është përdorur shumë, edhe pse jo edhe si në foto që kanë 2 ose 3 në një dorë, normalisht pa kaluar në gjëra të ngarkuara. Kemi një kategori tjetër për sa mbyllim? Mendoj se këto janë disa nga kategoritë që kisha zgjedhur, sepse ka aksesorë të ndryshëm, por normalisht hyn në detaje të shumta dhe ashtu është. Çfarë këshilla do i jepje çunave shkurtimisht para se ta mbyllim? Mendoj se këshillat për këtë verë që janë për aksesorët, unë nuk do kaloja në detaj, po mendoj se pse jo te kapelat e syzet që janë gjërat më të pranueshme dhe te orat, të cilën e vendosin gjithë edhe pa pasur këshillën time, unë mendoj të guxojmë më shumë të gjërat e ndezura. Orat normalisht po prapë se nuk e përmenda, kisha zgjedhur disa foto që në ripi i lëkurës kanë kaluar në ripin e gomës, të cilët janë dhe water resistent dhe mund t'i përdorësh dhe duke i kombinuar dhe në ujë, që le të themi kombinon më shumë me stilin e plazhit dhe i vesh në plazh. Mendoj se përveç orave dhe, domethënë orat, kapelet dhe syzet janë ato që duhet t'i kombinojnë më shumë, janë të pranueshme edhe për syrin. Ndoshta për detajet e tjera, ndoshta dikush i vesh, dikush nuk i vesh, ato që do e ndjekin modën kam përshtypjen se do i hynë punë. Super. Mirë, Lorin, prap do të ndjekim në plazh do veshësh. Ki parasysh që Instagramin tonë ndjekim, të falenderoj shumë. Faleminderit. Është gjithmonë kënaqësi. Të dashur miq, ne do të shihemi sërish të hënën, kaloni një fundjavë sa më të bukur. Dhe për mos të humbur asnjë emision nga Vizioni i Pasdites, ju ftoj të regjistrojeni në kanalin zyrtar të Vizion Plus duke bërë subscribe këtu.